jo, si të gjithë ne me zi që priste të kthehin në normalitetin e ri. Ta shijon të këtë normalitet të ri me djalin e saj, me atë me të cilin danë edhe shumë momente të bukura sigurisht në rrjetin, në rrjetet e saja sociale. Por cila ishte gjëja e parë që bëri, do ta mësojmë vetëm pas pak me një nga vajzat e ekranit, pjesë edhe e Top Channel-it, por e tërhequr për gjitha angazhimet e saj që lidhen qoftë me mëmësinë, qoftë angazhime që kanë bënë me sipërmarrjet e saj. E ndjekim për këtë bëhet fjalë. Që prej momentit kur u bën nën për herë të parë me të voglin e saj, Raiden, udhëtimet dhe aventurat nuk kanë munguar. Ndonë se bukuroshës së ekranit, Jonas Pahiut, ju desh të largohej prej ti. Me një eksperiencë disa vjeçare, si moderatore në shtëpinë e madhe mediatike, Top Channel, në formate si Select apo Voice Room, figura e Jonas u bë e njohur dhe dashur nga të gjithë. Përshëndetje miqtë programit Select, dhe kritakohemi në hapësirën tuaj të preferuar të argëtimit. Si çdo mes drek do të jemi me ju për rreth një orë për të sjellë lajmet zgjedhura nga shumë. Pasi u bën nën për herë të parë, Jona ka ndarë në Instagramin e saj momente që duket se i kanë dhuruar shumë lumturi pra njerëzve më të dashur. E çfarë ka tërhequr vëmendjen e mediave të shkruara, ka qenë raporti që Spahiu gëzon me kunatën e saj, me të cilën duket se kalon momentet më fani. Çfarë fshihet pas këtij raporti fantastik që vajzat e kanë treguar edhe në rrjetet sociale? Si ishte kthimi në normalitet për Jonën pas izolimit? E çfarë planesh ka bërë tani më bukuroshja në kokën e saj? Të gjitha këto i zbulon sot në studion e FTS në 5. Në këto muhabete tani me Jonas Pahiun. Mirë, pak i çuditshëm. Në kohërat në të cilat po jetojmë. Po, sa mirë po dukesh. Faleminderit shumë. Në super super form. Faleminderit shumë. Fal, më bën shumë gjefe. Fal Raiden, fal vetë vullnetit tënd. Po, absolutisht Raiden është përbërë si kryesor në gjithë këtë, se na busiesh portreti prej ti, po absolutisht nga ana tjetër që një rol të rëndësishëm për ne vajzat ka të bëj mënyra si ushqemi, aktiviteti fizik, ti i di mirë këtë gjëra, kështu që... Jo, dhe aq mirë, ti i di shumë më mirë. Faleminderit. Të ftoj të ulemi edhe të flasim, je rikthyer në normalitet atë në të cilin me zi që prisje, qoftë gjirot me karrocë, qoftë të dalat edhe për qefin tënd. Tani ti më bën këtë pyetje edhe më vjen të them. Po mi kam dalë, për ditë kam dalë. E ne do dalë për ditë. Edhe do dalë. Po, ka qenë i vështirë, ka qenë i vështirë duke marrë parasysh edhe frikrat që shoqërojnë edhe një nën të re. Kur je vajzë re dhe je pak më e shpenguar, normalisht nuk mendon gjatë për pasojat e gjithçka që ndodh për rreth teje, e merr me mos sportivitet, ndërsa kur bëhesh nën dhe kupton akoma më shumë çfarë ndodh edhe me brezin tjetër që do të thotë me prindrit e tu, me prindrit e bashortit, duhet ta pranoj bjeta, kam qenë shumë e kujdesshme. Gjatë kohës së karantinës e kam zbatuar përpikmërisht karantinën. Kështu që edhe rikthimi im në realitetin e ri tani më, ka qenë i vonë, nuk ka qenë herët, kështu që... Prandaj dhe thua me kënaqësi është të madhe që po, dalë për ditë. Po, po, mi dalë për ditë, kom dalë. Për ditë. Cila, tani që mbaroj në një farë kuptimi ajo situatë, cilën kujton si momentet gjithsesi më të bukura, nga pavarësisht se mbyllur, me djalin, po, aktivitete, video, gjithë çfarë ke ndarë, këtë do të veçoje. Tani kjo puna e videove në fakt është bërë kështu si legjend Instagrami edhe TikToku, se kam përshtypjen vrull i madh ishte i ditëve të para, kur ti normalisht e mbyllur në shtëpi, pa kuptuar ende kozjatjen edhe këtë nonsensin e madh që po na kaplonte të gjithëve, normalisht do merresh me diçka tjetër që të distancon pak nga realiteti që po përjeton, dhe fal Zotit që mori hov TikToku kohët e fundit, gjithë që na lejoj që ti dedikonim një çik kohë TikTokut edhe të gjitha ato çmendurive që bëhen në TikTok, që me thënë të drejtën nuk vazhdojnë dot për një kohë të gjatë sepse dha ato janë impenjative me vetë. Do me thënë të mësosh ato kërcimet, nuk janë hobi e një mamaje që do dhe të shijoj çunin, që do edhe të rri me familjen, që do edhe të punoj një çik në dark, nuk janë. Kështu që vrulli i TikTokut, Instagramit dhe videove ishte dy javët e para, pastaj u kthyem shpejt në realitet.
Po që momentet më të bukura absolutisht janë koha e kaluar me familjen, me djalin, ti merr kohë për ta shijuar më shumë, ai është në kohën që të fal çdo ditë diçka të re, tani që nga disa fjalë të reja, e fundit, dhurata e fundit që të ka bërë nga këto qof fjalë, qof shprehje dashurie. O Zot, e fundit ishte djem broma që tha fjalën ndim. Në mënyrën e vet po e tha, ne po i tregonim kësulkuqen dhe kësulkuqja brofi nga krevati dhe thërriti ndim, dhe sa dëgjonte ndim, ndim. Edhe ishte shumë e bukur si e bënte dhe unë e përsërita disa herë për ta parë nëse ishte kështu episodike apo vërtet ishte përkundrejt momentit kësulkuqjes. E kuptoj situatën. Po, ishte ndi. Dhe e shijon. E shijoj shumë, sa që ndonjëherë bëhem e bezdisshme të them drejtën, i them Franklit, Frankli e dëgjove? Frankli shi çfarë po bën. Frankli është duke i dhënë makinës, unë i them, Frankli shi vetë çuning, po ktheu pak mbrapa, shi çfarë po bën. E kupton, bëhem patetike. E ke bërë edhe këtë. E kam bërë, më ndjeni. Besoj ai nuk të ka dëgjuar, të paktën në këtë moment. Jo, Frankli është goxha i kujdesshëm dhe thotë, nuk është ndonjë gjë që s'e kam parë herë të tjera, kështu që u mësova tani me ty Jonida. Pse kështu thotë ty, Jonida? Emri im është Jonida. Jo, e qartë, po domethënë ta thot gjatë apo është moment këtu kur nervozohet. Në fillim e kishte kur nervozohej në fakt, edhe unë arrija të bëja këtë ndarje në mes momenteve kur ai ishte i lumtur apo kishte diçka me mua, kur kishte diçka me mua ishte Jonida. Po tani duket se e ka bërë rrugë Jonidën, sa që dhe njerëzve kur më thonë Jona i thon, po kjo e ka Jonida, mos i frisni me emrin e artit, tallet domethënë me mua. Jona është emri i artit. Sipas ti po domethënë, është aka, kështu që. Bashkëshorti djali, por në këtë trekëndsh të lajmeve të portalit që kanë qarkulluar ka qenë edhe Kunata. O Zot, foto, ja, lajme, Jona dhe Kunata e saj, si dy shoqe. Po, nuk e kuptoj pse në korat në të cilat jetojmë, sinqerisht kjo duhet të përbëj lajm. Unë mendoj që absolutisht është fat që një njeri të shkojë në një familje të mirë, të gjej përkraje, mbështetje, dashuri, afeksion të dhënë pa kushte, sikurse unë kam gjetur në familjen e Franklit, që tani më nuk është familja Franklit, po është familja ime. Unë nuk kam shumë qejf që në televizion të dal me këto pankartat e më dha për dashurinë në familje dhe për faktin sa unë e vlerësoj familjen, sepse ndonjëherë më duken edhe kështu si të shtirur, apo me sinqeritet, sa herë më jepet mundësia në përditshmërinë time, me gjeste të vogla, ju tregoj gjithë dashurinë që kam për familjen e Franklit, familjen time. Dhe jam shumë e lumtur që i kam, edhe kjo reflektohet edhe tek raporti i Franklit me mua. Frankli është rritur nga një familje me shumë dashuri. Jep dashuri gjithkohës sepse mamaja e tij jep dashuri gjithkohës. Domethënë, që momentin e parë që un kam hyrë në shtëpi, un i lash ishte verë, i lash shapkat për jashtë. Dhe është kaq e kujdesshme, është e papar, është meraklie, mi mori shapkat, mi futi brenda, jo shapkat për jashtë, ti s'do dalësh ndonjëherë nga këto. Është një kështu tironse shumë e lezetshme, është e papar dhe çdo ditë më tregon me mënyrat e saj që është ajo dita shpreh dashurinë edhe na mëson të gjithëve në familje edhe si ta tregojmë ne të tjerëve. Kështu që un jam shumë e lumtur që i kam të gjithë dhe ua më vjen shumë natyrshëm për shembull që edhe me dritën, motrën e Franklit, që tani më sinqerisht unë e kam njësoj me motrën time, e trajtoj ashtu, e ndjej ashtu, jemi po kaq të afërta, po kaq të drejtë për drejta. Diskutimet i kemi njësoj dhe si mes motrash, kështu që nuk ka pse të jetë lajm portalesh dhe ndonjëherë më duket që sharake që e bëjnë lajm portalesh, po gjithsesi mendoj për disa nuk vjen kaq natyrshëm, për mua ka ardhur natyrshëm se e kanë bërë ata shumë të lehtë që të vi kështu. Ja, ndjekim të marrëdhënien tuaj kështu në këtë video. Si nga video më duke. Përshëndetje. E të mërshme. E të mërshme. Drita, të përshëndesim. Nga dojë që të dilja. Jo, unë të them të drejten, e kam parandjerë pak, do me thënë. Se pendo një ëndër? Jo, e kam parandjerë pak. Apo në ka rrëdhën e informacioni. Po ne rrima i shumë e njëra tjetëra, më duke i qikë si e që ditëshme kjo. Që? Këto kote fundit, nuk e se nuk jazbuloj doti, e njofë shumë mirë. Jo, nuk është se këndodhe ndo një episod, ndo një gjë, po më duke. Sot njerë më ka marrë gjithë ditë në telefon, ku do ikë, si do ikë, që do bësh, ku je tani, ku je pastaj. E njofë shumë mirë, më duhet ta them, e njofë shumë mirë. Do më dhënë, e prisja ti që do ishte? Do me thënë, e prisja pak, po unë nuk e mendoja që ajo do dilë të njerë se ajo s'del kur. Êshtë njeriu më a televiziv në bot, edhe kur delë të videot e mija Instagramit, ndo njerë e kam bërë dhe hajt që mos ta shofi që e kam hedhë. Se sinqerisht, ja kam bërë dhe këtë, sepse më bënamin si më hodhe që ata kësirat
ti kam unë. Ja, po të se pranove Drita sot? Si ka mundësi? Po... Se Drita më do shumë, prandaj. Po... Unë jam e gatshme me bëj çdo gjë për Jonën, do më thënë unë e erë tallën dhe i them që më duket sikur dua Franklin më shumë prej teje. Na i erë tallësh, a? Të mos të ngjeli hatri prej që më shef. Edhe këto komplote ja bërë në ju këshu, do më thënë bas shpine ju të dyja. Do më thënë unë jam komplet tim Jona, nuk ka tim Franklin. Unë jam gjithmonë në kraun e Jonës, nuk ka kraun Franklin pare. Ashtu. A që është në kraun ti, me sinceritet, saj që unë i them gjithë kohës e di qa kam qef për Zotin, të bëj një gocë edhe të të njaj ty, që t'jam zi jetën i qik Franklin. Ti ka shpejdo, doj që t'marrë shakë, direkt. Jo, jo, po... Pa unë përko, pa një përko. Franklin dhe Drita janë shumë gjashë me njëri tjetërin, saj që ndoj njëherë metalje unë i them si kur këtë gocë e ke bërë ti. Praktikisht Drita është krijimi i Franklit, edhe janë shumë të ngjashëm mënyrën e cjellurit, të raportet me njerëzit, janë të dy shumë popullor, të dy shumë të dashur, kur pinë njësoj, dehen njësoj, të gjitha gjërat i bëjnë njësoj. Edhe unë jam e... edhe unë jam e bindur, do e thënë, e them kështu, po jam e bindur që goca ime do t'i ngjaj Dritës, ha? Pra pas kam filluar planet gjatë se karantina dhe për vajzën. Po mirë, kur të vi goca, po e erdi dash zoti... Në shpinë tonë kanë gjithmonë planet fëmijësh. Faleminderit Drita, po kuptoj që po bëhesh skuadër dhe me mua, po më mbështet. Por tani për të kuptuar këtë marrëdhënien mes ju të dyjave, mes kunatash, në 5 situata, dilni të dyja, na e keni treguar, për mes video, që ti dhe nuk i pas e parë një pjesë prej tyre, Drita. Pi më shumë alkohol, kur dalim për qef, Jona apo Drita? Da! O, zoti madh, nga cila e do përgjigjen? Në të njëjtën kohë, 3, 2, 1... Drita! Drita, dhe, Drita. Unë të thash, madje, do një histori të lezeqme? E, dua. Unë është turp për të thënë, po ja, diri në moshën 26 vjeqare nuk isha bërndo njërë tapë. Me sinceritet, nuk kam që në i qeflia alkoli, dhe kjo sështë është në i gjë shumë e cuditshme, po krasuar me moshatarët e mija, në fakt është e cuditshme. Edhe Drita më mori për sipër që kur ikëm New York saj here, duke qënë se Drita edhe jetonte atje, për shkak të pandemisë u kthye sepse vazhdonte studimet për media management në New York. Dhe ne shkuam bashkë pak para se të fillonte shkollën, që edhe unë ta ndihmoja ti jepja një dorë kështu me radhë, ta ambientoheshim me kështu. Shkojmë atje dhe më tha unë do të bëj tap, si më do të bësh tap. Edhe i tha Franklin grun tatë do ta bëj tap në New York. Dhe i tha Franklin, "Jo, s'kam besim mund të ma bësh tap." Edhe Franklin e dinte shumë mirë si bëhet tap Drita se është praktikisht si vetja. Dhe në doni të dini të vërtetë më bëri tap në New York dhe çfarë pit? Ne pim shoca tequila. Dhe e bukra është Drita ose go hard ose go home, nuk ka një rrugë të mesme me Drita dhe Drita porositi tequila Don Julio që pi Kylie Jenner, domethënë e donte ta bënte edhe atë lloj karshilliku. Çfarë tequila kështu? Po çka tequila thjesht e pi Kylie dhe është bërë kështu hype, është e lezetshme. Po e pinin dhe ca njerëz të tjerë ngjitur aty dhe si tironse kështu që s'ia kalon dot njerëj, tha të pin ato Don Julio, mos pim ne, Don Julio i tiz. Dhe ka qenë tani, e të mërshme ditën pasartë se të kanë qenë pasojat, po gjithë të zi, Drita arritit më bëndë të... Si e kujton? Apo e kishe nga këto të pirat me prerje filmi? Është një meme që thotë, ja si duket, imazhi telefonit tim, pasi kam dalë nga klabin 4 mëngjesit. Dhe Uber-i, makina, është kshu, do me thënë blur e gjitha. Dhe njësoj në ndodhi dhe neve, ne dollëm, kishim porositur një Uber, dhe kishim harru që kishim porosit Uber. Morëm taksin e parë që gjetëm, ndërkohë u bë një lëmsh aty tek aplikacioni i Uberit, një tmerr, ja si e kujtoj. Për mos të thënë detajet e tjera tani, se të lutem, do ishin goxha live. Ti bëj minutazhit edhe për situatat e tjera. Jona apo Drita, është zgjuar natën, vonë në darkë, ka nisur të gatuaj ndonjë ëmbëlsirë për çështje nepsi. Jona. E ke bërë dhe këtë Jona, na e trego Drita. Shumë shkurtë, 2 minuta kohë kemi.
Vdes të gatuar, do më të në ka që veto eksperimentet e veta, tjetë sa më italiane ajo dishi që ajo do gatuar. Pjata, po. Më shumë jemi të pastat, kemi përpër shdo dhe pastat që mund të egzistoj. Dhe Jona gatuan dhe shumë në darë, pasi bashkëshorti i saj dhe vlajnjim. I përqen ka o reks në atëm, kështu që është diçka e përdiqme për Jona dhe teme. Dhe Jona nuk duket, po. Po Jona ja, këshu e mbak vetën me gajret së gjithon që të bëj, se ndryshe reflektohet, po nuk isha e kujdeshme, nuk e di, do doja shumë t'isha nga ato njerëzit që thonin, ja, unë kështu isha vetë. S'kam bërë as një ditë palesër, hatë çdo gjë dhe prap janë elegante, nuk e kishe këtë fatë. Jo, kush ka më shumë zili, rrobat e banjës së tjetrës? Ta shi, këtë duhet ta themi të dyja me një gojë. 3, 2, 1, Drita. Drita, ti i ke zilit mijat pra? A, oke, pa. Oke, e di pse, kur them që Drita i ngjan Franklit, i ngjan në çdo kuptim, do me thënë është ka që shpenguar edhe për zjedhjen e robave. A i sa ka ndodhur episode që kur ka pasur për të dalë diku, unë ja lë robat në bikrevat edhe ajo thjesht i vesh. Gjëre të këti tipi, kështu që dhe roba banjët e Dritës i zjedhë unë. I zjedhë tip, do në besim. Ska vënd për zilia ty. Besim i verber. Kush paguan më shpesh kur dilni për të bërë tap? Ha, tani? Jona. Në të jam me Jona, në të jam paguaj kur, që se jemi bashkë. Të pyrën e paske, mirë të pak dënë, në pagu ka fërë. Kërkon më shumë këshilla rreth një problemi apo diskutimi, Jona apo Drita? Të dyja. Ja, këta përgjigjet. Drita është, ne praktikisht jemi tre motra dhe Drita është motra më e vogël. Jam unë, motra ime dhe motra vogël Drita. Kështu që këshillat i kemi këshu group talking, gjërat i diskutoj me njëra tjetrën, për çdo gjë flasim me njëra tjetrën, falë Zotit që është krijuar kështu mundësia dhe situata që të kemi njëra tjetrën, dhe ku më mirë se mund t'i japim këshillat njëra tjetrën dhe rrethi është kaq i ngushtë, kaq dashamirë se sa t'i kërkojmë këshillat tjetër kund, jashtë, që normalisht ka dhe efektet të tjerë që ndikojmë. Kështu që edhe si motra më e vogël që është, Drita merë më shumë këshilla. Do njerë bëhet bashkë edhe me Sherin edhe kryojnë komplote për kundrejt meje. E bëjnë dhe këta. E bëjnë edhe këtë gjë, por këshillusja më e mirë tani të lutëm titullin e meritoj unë. Kaj që meritoj. Tani jepja titullin Drita, që ti vijë, do më dhënë, ta marri këtë pjesë që meriton, dhe mos i vi shumë hidhur kjo sfida që duhet ja kërkoshti tani, se pak piper dhe ja hedhim në kësaj situatë. Kemi një sfid. Sfid? Po, gati. Me ndova se më barua më kash. Ti, bajza, gota Tiranës, ta shi do në dalë, do në këndosh, se preferuar në tëmë dhe artër në të tëllë. Mendoj që më i lumturi për këtë sfidë është Frankli, për Zotin. Ta shiti, këtë komplotin po ma bën Frankli, apo po ma bën ti, se s'po e marrë vesh, ti, okej. Okej. Artjola Toska është pjesë e pandarë është shtëpis tonë, ne zjohemi dhe fleme Artjola Toskën. Ne nuk martoheshim dot, madje po mos na vinte Artjola Toska në dasëm, ka që rënd ishte probleme, të tipit që Frankli donte që kishte Artjola Toskën në dasëm, ndryshe nuk martohej. Edhe ka një historit lezeqme dhe prapa kësaj, i qoj një shoqës time, video gjithë kohës, edhe ajo ka po ashtu një bebe të vogël, ndaj momente me njëra tjetërën, dhe më thot mu një ditë, o Jona, amon një gjës kam kuptu, po mirë me na i herë nuk e hisht një ata Artjola Toskë nga sfondi, të dhe gjitha video që unë i qoja Elenës ishte Artjola Toska, edhe e kuptovaj që është, pjesë e Jona është e pandashme, nuk kemi që i bëjmë. Edhe përshëndes shumë se është përveç së tjerash, përveç se një profesioniste e shkëllqyër, shumë e dashur edhe për familjen tonë. Kemi pasur raste që në gzimet familjare tona të atakojmë shpesh edhe është e shkëllqyër edhe si njeri, kështu që...
e puthe për shëndes, unë nuk jam gocë Tirane, po jam bonuse Tirane. Ja, gocë Tirane, u futën shapkat brenda në shpi, ike gocë po, Tirane. Po, në pak pam. Drita shumë, faleminderit, bashkëpunëtore. Faleminderit, Drita e dashuri, faleminderit shpirt. Faleminderit edhe ty, Jona. I love you. Love you. Edhe ty, Jona, edhe ti një dashuri. Faleminderit, shumë faleminderit. Edhe ty, si mamë e re, do të kërkoj vetëm sfidën që i ke njohur vetes gjatë kësaj periudhe, se për mamat e reja do flasim pas pak. Ai, janë shumë, çdo ditë i përballesh me diçka të re, kur ja merr dorën, sikurse ndodh tani në këtë fazë në të cilën un jam, normalisht fillon të bëhesh pak më sportive, më praktike, ndryshe nga që në fillim që je e kujdesshme, mundohesh të kapësh çdo moment, mos të shpëtoj asgjë. Tani sfida më e madhe me Raidenin për mua është edukimi i tij, ndonse për disa njerëz mund të quhet shumë herët, për mua bazat e edukimit të tij kanë filluar që tani jam në këtë dyzimin tim si një nën e re, nëse duhet ta lë të bëj çfarë të doj dhe të eksperimentoj hapësira të reja, ambiente të reja, gjëra të reja, apo duhet të jem pak më e tërhequr dhe ti tërheq veshin her pas here për gjërat që bën. Kjo është një gjë e cila nuk ka shumë receta, vjen rrugës edhe bashkë me të rritesh edhe ti, kështu që sikurse kam mësuar shumë leksione, jam shumë e hapur edhe përkundrejt leksioneve të reja që do mësoj në ditët, në muajt dhe në vitet mbi me Raiden. Faleminderit. Jona, ne do të vazhdojmë të diskutojmë pas publicitetit.